Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Zëvendës kryeministri Maqedonisë së Veriut dhe njëkohësisht kryetari BDI Artan Grubi tha se nuk ka të rreqen nga vendimi që ky vend të ketë një kryeministër shqiptar. Në një intervistë televizive për Klan Kosova, Artan Grubi deklaroi se ky është një vendim i marrë kohë më parë nga koalicioni qeverisës dhe nuk ka kthim pas. Kryeministri në detyrë dhe kandidat për kryeministër zoti Zaev në preskonferencë para gjithë shtetit pranoi që jemi pajtuar për të patë ky vend kryeministër shqiptar. Dhe po nuk pati 2023, po nuk pati 2024, gjithsesi se do ketë 25, 26, 27, nuk ikën kryeministri shqiptar nga ky vend. Megjithatë, sipas tij, ata janë të gatshëm që të heqin dorë zbatimin e këtij premtimi në këtë mandat në rast të miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Që nga i pari deri fundit, brenda sekundit japim dorëheqja dhe tërhiqemi në momentin që VMR-ja e shtyp butonin e gjerbër për ndryshimet kushtetuese. Dhe mund shkojmë në zgjedhje më njëherë, zgjedhjet parakoshme parlamentare, apo mund t'i lëmë të qeverisin 6, 7 muaj, 8 muaj, sa të duan deri në zgjedhjet e ardhshme, që ta provojnë se për pushtet e kanë dhe për t'i larguar shqiptarët nga qeverisja. U pa që kjo ishte çështja. Rajoni. Më shumë se 16.000 familje në Kosovë kanë përfituar nga subvencionimi faturave të energjisë elektrike. Përmes rrjeteve sociale, Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Kuran Murati paralajmëroi se aplikimi do të jetë i hapur deri në fund të shtatorit, ndërsa inkurajoi të gjitha familjet që kanë të ardhurat mesatare mujore më pak se 150 euro për antar që të aplikojnë. Në veçanti inkurajojnë që të aplikojnë familjet që kanë antar me aftësitë kufizuare, që janë prindur vetushqyes, që janë profesionistë që jetojnë vetëm e pa përkujdesje, shkruan Ministri i Financave i Kosovës. Përfitues të skemës së rimbursimit të energjisë në Kosovë janë familjet me të ardhurat mesatare mujore më pak se 150 euro në muaj për një antar. Pra, nëse një familje katërantarshe ka 300 euro të ardhra, mund të përfitojë gjysmën e subvencionimit, pra 450 kW në vit për antar. Nëse familja nuk ka të ardhurat, atëherë mund të përfitojë subvencionimin e plot prej 900 kW-sh në vit për antar. Edhe Gjermania përcjell mesazhe inkurajimi pas takimit të 14 shtatorit në Bruxelles mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb. Kryesuesi i Komisionit për Punë të Jashtme të Parlamentit Gjerman, Michael Roth, shkroi në platformën X se më në fund na duhet një përparim në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Kurti nga ana e tij tha se me deputetin gjerman është diskutuar rreth reformave të qeverisë për situatën aktuale në vend, dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe takimin e radhës së nivelit të lartë politik që do të mbahet te internet kësaj jave. Michael Roth ishte njëri nga nënshkruesit e parë të letrës së përbashkët të 10 kryetarëve të komisioneve parlamentare për politikë të jashtme të 16 shteteve, në të cilën ishte shprehur mbështetja për Kosovën dhe ishte bërtirje për qasje më të ashpër ndaj Serbisë. Në prag të takimit të ri të dialogut të nivelit të lartë, Kurti Vučić, dy senatorët amerikan, Yoni Ernst dhe Gary Peters, i kërkuan sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken t'i kushtojë vëmendje diskriminimit dhe shtypjes që po bëhet shqiptarëve në luginën e Preshevës. Ju kërkojmë juve dhe Departamentit të Shtetit të ngrini këto shqetësime dhe nevojën për zbatim të plotë të qëndrueshëm të planit 7 pikësh sipas marrëveshjes suaj me palën serbe, thuhet në fillim të letrës që është shpërndar nga Liga e Qytetare Shqiptaro-Amerikane. Procesi i pasifizimit të pronave, vetëm pse nuk janë gjetur në shtëpi gjatë regjistrimit, është kritikuar dhe në raportet ndërkombëtare. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Lehtësojnë kushtet e lëvizjes automjeteve me zonës së fushkruaj Kamdës me aeroportin Nën Tereza. Lajmi u bë i ditur nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përmes rrjeteve sociale. Pritet që përmes këtij aksi të ri kombëtar të krijohet mundësia e lehtësimit të kushteve të lëvizjes drejt aeroportit ndërkombëtar. Vazhdimi i reformës në sistemin e drejtësisë ishte në thelb të takimit mes të ngarkuarit me punë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës së Tiranës David Wisner me ambasadorin Luigi Soreca. Përmes rrjeteve sociale, ambasada amerikane njoftoi se në takim u diskutua për domosdoshmërinë e eurointegrimit. Ata diskutuan nevojën për përparim të vazhdueshëm të reformës në drejtësi dhe sundimit të ligjit si dhe çështje që lidhen me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, thuhet në reagimin e trupit diplomatik amerikan në Shqipëri. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.